është adoleshent, po ka një bartë të madhe. Për dallim nga moshatarët, ky djalë është ka disa obligime që e bëjnë të ndryshëm nga gjenerata e tij. Unë quhem Besnik Hyseni, jam 14 vjeç. Jemi 8 anëtarë të familjes, si kam edhe 2 vllazni, 5 motra dhe babën. Ndërsa jam në shkollën e mesme elektroteknike Gjengazullin, klasën e 10. Përveç kësaj që jam në shkollën edhe ushtroj, luaj futboll, edhe punoj mas ditët. Dita e tij fillon në orën 7, ku ai merr rrugën për në shkollë. Performanca e tij këtu nuk është në nivelin e duhur. Këtë kanë kuptuar edhe mësimdhënësit dhe drejtoria e shkollës. Besniku është ndarë të klasës 10-9 dhe këtu në shkollë është për këtë vitë shkollorë që ka qenë tansioni, është dalu për sjelljen e mirë që ka në shkollë, kontaktin e mirë me në shokët e klasës ti dhe njëkosisht i regullë në mësim, po që me gjatë nuk arritë në rezultat të kënaqëm sa i përket suksesit, sepse vetë angazhimi ti në edhe në futbol të ku është dalu për aktivitetet e shumëta që po i vazhdo në klubin e ti dhe njëkosisht puna që meret me përsiguru existencën, për ndihmë familjes ti, pa dyshim se janë elementet që kanë dikun do shta në atë mos suksesin që ka. Pas përfundimit të mësimit, ai pushon pak në shtëpi dhe nisë drejt vendit ku ndihet më së miri. Futbolli kërkon kushtet e duhura, ku ndërto janë edhe këpucet speciale për këtë sport. E kur dallohesh për këtë lojë, dhuratat nuk mungojnë. Oska të mora për të cilin me falë daraj në tikën Charlie, pasi me dhoraj këto gratis. Për të cilin tani me të cilja do të luaj tani me çdo ndeshje. Mesfushor qendror, pozicionin e mesfushor organizator. Ai që jep më shumë shpirtje lojës, ai që organizon më shumë lojën edhe na ndihmon edhe që sa më shpejt me jetë përpara është besnikut. Tash ty jam orto e kam lojnë, një lojtë rëndësishme. Pres me lu një lojtë mirë dhe kam mënu me një mu ekipit sa ma shumë, shpresaj të shënojnë të një bërë. Detyrat e caktuara nga treneri duke të u përmbushën dhe dëshira për të shënuar gol u arritë. Besniki është një djollë, është një prej djemëve matë mirë, por them një prej djemëve matë mirë në aspektin sportiv, po dhe në aspektin edukativ. Sepse për të qenë një futbolist i mirë, sot nuk mjafton veç të jesh i mirë në fushë, po të jesh edhe jashtë fushës. Dallot, si një prej futbolistave, mua më thonë që jep shpirtin në fushë. Unë shpesh nganjëherë e marr si shembull është me tiporat e një futbolisti italian siç është Gattuso, ku jep gjithçka nga vetja, shpesh thonë shumë i ngjon atij futbolisti. Tani është koha që besniku të shkojë në shtëpi. Por ai ka ende punë për të bërë. A më dëni kiriga? A më dëni kiriga? Po, është e vështirë, është se pas gjitha asy në vlodhe, aty në gjërëm që i bëjë, deri këtë vakt, lodhe më apa. Besniku ja del me gjithë këto angazhime, a i mban familjen me paratë që fiton nga shitja e kikirikav. Kjo është historia e djalit nga Prishtina që në të ardhmen pretendon të luaj në Milano. Dëshira jam është me luaj në Milano.